Ditone di Eleno prizrando to hapet libraria altera, e cila si pas pronari to sai Hasan Gigolai, është si rezultati punës së gjatë dhe të paljollshme që kemi pasur deri më tani. Edhe arsyeja e dytë është rritja e kërkesave të lexuesve theksoi ai. Ideja ka ardhur si rezultati një pune të gjatë dhe të paljollshme, të i po kërkesat e konsumatorit, mon që çdo ditë më shumë po ka kërkesa për libra, atëherë kemi vendosë që me hap një librarit madhe e cila nuk ka një përshtat vetëm konsumatorve të Prizrenit, po konsumatorve të gjithë Kosovës. Çfarë do të përmbajë? Libraria jonë përveç të më thonë librave që mendojmë mi pasi aktivitetin kryesor, përmban edhe produkte tjera cilat i shërbejnë në zonësit prej institucionit parafilor dhere taj universitarë. Dhe mund për studenta, për kategoritë ndryshme, produktet artit, produktet shkollore, material zyrtar edhe materialet ndryshme tjera. Pronari i Gigolla i thot motej se objekti ri do të ketë një sipërfaqe prej 2000 metër katror, ku do të ofrohen mundësit e gjera të përgjedhjes së materialeve për zyre dhe biznese, pajisje për laborator, shkenca natyrore dhe të teknologjisë kompjuterike, instrumente, ngjyra materiale profesionale për art figurativ dhe dekor, e shumë pajisje tjera për nevojat shkollore të nxënësve. Në objektin e ri do të angazhohen edhe 20 punëtorë të rinj përveç 20 të tjerëve ekzistues, ndërsa qëllimi ynë është që Prizrenit i shtohen sa më shumë lexues të librit, tha ai. Sipërfaqja është mbi 2000 metra katror, është diçka e re, për vetë emrit që ja kemi lënë Altera, që do të thotë diçka ndryshe, diçka që dallon, diçka që bën alternativë. Kjo është qëllimi, domethënë edhe ideja jonë. Dihet se niveli i popullsisë në vendin tonë është shumë i lartë, po sa njerëz do të punojnë? Në librarinë tonë do të punësohen, kanë qenë të punësuar dikon 20 vjet deri tash, po i shtohen edhe 20 të punësuar të rinj. Dhe cilat janë pritjet tuaja? A do të mund t'i ofroni gjithë klientëve tuaj ata që kanë nevojë? Pritjet tona sigurisht që janë të mira, presim që në të ardhmen, domethënë, Prizrenit më shtu sa ma shumë lexues, sa ma shumë njerës që lexojnë, aq ma pak burgje ka me pas Kosova. Veçantia librarisë Altera do të jetë këndi i leximit me një ambient atraktiv dhe modern, duke siguruar një format të ri për t'i shijuar librat së bashku me kafen, ndërsa kjo librari ofron koncept atraktive dhe të jetë inspirues, pasi ajo vjen me mbi 10.000 tituj të librave të gjitha zhanreve, theksoi pronari Gigollaj. E veçanta që ka me karakterizu librarin ton është këndi i leximit. Diçka që i ka mungu qytetit ton, diçka që i mungon Kosovës, na e kemi ofru Prizrenit. Prizrenit ton, Prizrenit që është qyteti kulturës edhe idijes ndërshekuj. Kondi i leximit to, përveç që kam ju mundësu njerëz dhe me lexu, i mundësën për me pije dhe një kafe, me shiju kafën e mëngjesit, me shiju kafën e drekës, një lang, një ëmbëlsirë. Në librarin tonë, si shpeshini edhe vetë, na e kemi ofru dhe më një hapsi e gogjat madhe, që është 600 metra katrorë vetëm këndit librit, ku lexuesi nuk është i obliguar me blerë librin. Lexuesi mundet me ardhë në mënyrën më të mirë të mundshme me marrë librin, me lexu, me shiju, me kthy në raft. Nuk është qëllimi jonë me e shit librin. Qëllimi jonë kërësor është me ndihmu njerëzve me lexu. Libraria Altera me lokacion ndodhet në rrugën Tirana përballë shërbimit të urgjencës në Prizren dhe hapja solemne e saj do të bëhet ditën e djelje në një ceremoni interesante.